shkojnë tri lloje këtu janë CinemaScope, Vistavision dhe Normalia. Ka filma normal. Me mallëngjim plet bafti Hajdari, derisa kësaj aparature i duhet t'ja pastroj vetëm pluhurin. Me të njëjtën kishte punuar për më shumë se 40 vjet në kinemane qytetit në Suharek. Çfarë knasie të ka dhonë kjo punë që e ke bë për vjet tona? Për shumë punë mire. Unë që ta kom zgjedhë, po të më thonë qëtë profesion, edhe jam që 43 vjetë jam të i punuar qëtë profesionin. Tash kur i shet që janë jashtë funksionit të aparatura, si e përjeton ti që ke punuar çdo ditë me to? Shumë vështirë, vështirë. Se baj me punu një kohë gjatë, edhe tani me meta si jo shumë vështirë. Çfarë pune ke bë aty? Vetëm kam bërë punën e përgatitjes në filmit, po domethënë shfaqjen e filmit, montimin e filmit edhe kur po domethënë mas montimit edhe që kena u transmetuar. Transmetu. Sa shpesh ka në shfaq? Dy herë në ditë janë shfaq, po domethënë filmat. Në ora një u kanë shfaq filmi edhe në mbrëmje, në varet 7, 8. Krejt detajet i ka ende të freskëta se si aktivizohet deri në momentin e transmetimit të filmit para audiencës. Tu po domethënë e përgatitëm një herë filmin ato. E qesëm në këto rrodhna të filmi, edhe pe këtu po domethënë bëhet Gjerimja e shiritit. Po domethënë, jo kjo bëhet, po domethënë montimi i filmit. Montimi bëhet këtu, edhe tani vjen, po domethënë kënej poshtë, kjo është që e merr. Këtu ulqimi, po domethënë që lëshohet filmi. Okej. Edhe nëpërmjet këtij objektivit, po domethënë filmi shfaqet atje në xhit. Këtu janë, po domethënë këtu është kjo lloma, e cila vlezët, edhe në përmjet se lomës i mshon drita atje, edhe jep në përmjet shëritit, për të e jep filmin atje. Sa ka qenë e vështirë kjo pajisje me umësu për me u përdorë për ty? Kjo pajisje ka qenë, për të më thonë, pej vitit 1973, për të më thonë, e deri tash, deri mas përfundimit luftës, deri sa u prish shtëpia kulturës. Megjithse janë ende të përdorshme, pajisjet kanë përfunduar në një skaj të bibliotekës së qytetit në mungesë të objektit të shtëpisë së kulturës. Ky institucion nuk pritet të bëhet funksional edhe për një kohë, pasi lënda ka përfunduar në organin shqyrtues të prokurimit, i cili po ashtu është jo funksional. Suare ka kamëritu më herët në pasin shpit kulturës, pasi që nuk di çfarë grupe nuk kanë sore, qoftë se fillojmë edhe për muzikës, edhe për artit, edhe për kulturës, do sa ndonë ka nevojë të shpi më kon. Mirë, po për fat jo të mirë kjo lëndë, domethënë është në organin qytetës së prokurimit, e cili nuk ekziston, nuk ka organ, edhe matuti parlamenti nuk ka arritë me zëtë të organ. Unë besoj që të zgjidhet organi, ata shqetojnë kërkesën, domethënë do të më kujtojnë me fillu shtëpia kulturës. Kjo është vënë shumë. Edhe plotësisht kanë drejtë edhe artistat, edhe njerëzit e kulturës që kërkojnë vazhdimisht, pasi që kjo kishë më një punë shumë për edukimin e breza të rinë tashtë. Kështu që unë pres shumë shpejt formimin organit të shëpës, Landa është Prishtinë, ajo është gjykatë, do më thonë, nuk mujmë më ndryshu në punë, më këthu i Landa pozitive, me fillu punimet më këtë njerë për gjithë më shpia kulturës, sa është një objekt shumë më rëndësit madhe për Suharek, në është objekt strategjik, dikon vetëm bazën e ka 3.000 metra katëror, aty poshtë është një parking, po aty do të ketë, do më thonë, vende edhe për teatrë, edhe për kinema, do shtë të tjetë edhe për shumë grupe tjetë, të drejtë që dojnë me vazhdu të ushtrojnë edhe ata që miren me muzikë edhe gjithë sen. Nga Suhareka kanë dalë emra të njohur artistësh që e përbëjnë një numër të madh të këtij komuniteti, e të cilët penalizohen të shfaqin sukseset e tyre në mungesë të një vendi të përshtatshëm. Është era tret, nuk ndosht me pranu. Mas pore po mjen në rënd pore po mjen keq për qytetarëve tonë, pasi që e kemi një numër shumë madh të artistave, të regjisorëve, shumë grupe të interesit ka, domethënë që kishme kry punë shtëpia kulturës, e ka dhamin e u një person që ka kontribu shumë
Ne drejtasim unumi stimulut të gjitha padalim, edhe organizatat jo qeveritare, edhe shoqërit civile, edhe artistat, edhe sportistat, edhe ata që mirën muzikë gjithë. Mirë, po ne kemi më të rrisht një shpi që është një partneritet e kemi, në qytet të Gjermanisë Fellbaun, ku këtë vetë veç bojmë 10, do më thonë partneritetin kemi vazhdu shumë shpejt. Aty e zhvillohen në shumë aktivitet tjera, për fatë mirë në ka qëllu dhe jo, e kemi edhe bibliotekën e qytetit, që në shumë raste në hinë punë, për ndryshe, mos paskon biblioteka e qytetit, të kjo shpia me dërtet, kishë më ra me organizimin e zarë. Kreu i komunës thot se mirë kupton interesimin e artisteve, por se nuk mund të jetë shprezdhënës për diçka që nuk varet nga ai. Komuniteti artistik vazhdimisht ka kërku kështë për kulturës, për ata besoj që din ligje që janë fuqi, këtu ka ligje, nuk ka mundësi, një kryetari komunës nuk ka i përkryjnë e bëtë shka do në që shdo. Kërkesa këtu në konë vazhdimisht. Ne jemi, do më thonë, të e përcjellë punë, dhe dhe presim që shumë shprejt të formohet organi shkutusi përkryjimit, dhe të zgjedhë, jo vetëm kjo lan, po na kemë disa lan komuna së Arrekës, kanë këtë komunat e Kosovës, mirë po unë përfoli për komunën së Arrekës, që që presionin e konë qdo herë i madhë, mirë po, kur s'ki bazë ligjore edhe një kryetari i komunës duhet mi zbatu ligjit që janë fuqi, nuk ka mundësi që ato më bëjnë. Po një pra se nuk është shpresë për një zgjidhje të shpejtë pa u zgjidhë çështja e USHP-s. Jo, shqiptarë, do të kemi shumë moral dhe shumë praktik. Pa u zgjidhë organi shqiptar si prokurimit, kjo punë nuk kryet. Muharema i ritekson rëndësinë e projektit i cili nuk u finalizua ndër vite. Herën e parë pasi që nuk e ka përcjell planin dinamik, pasi që nuk i ka përdor paramasën që shkon në përsektune, pasi që nuk i ka përdor materialin ndërtimor që ka shkon në para, po, ne jemi kanë detyrun, do të thonë kemi prit një kohë të gjatë, edhe në atë kohë nuk është mirë me cek që shkon në kujtim Gashi, ministri, ka thonë, fillon ja puna 300 mjerë janë të pritën. Para mendonë në një vit kemi hub 300 mjerë për shkak që s'kem kry punë, pasi që pa kry punë parat nuk shohen, mjetet nuk shohen. Atër vitin tjetër, do më thonë, kem pritën, ka vazhdu dhe ku në punën të në qeshore, kem pa që punës janë të shku mirë, nuk është të përdorë. Dhe kërkujuve që të ndërpritit, apo si ka qenë? Jo, ne kem ndërprej kontratën, pasi që se ka përdor planin dinamik, po plus asaj edhe materialin nuk i ka përdor, që ka dashën për, më përdorë, atë të është mastim detale, për shumë, është kone para pane, më armatur, fi 4, mdaj që ka përdor, fi 10, që mastim detale, mirë po ja ka në pas bazë ligjore, e kem kry, ka marrë një kompani tjetër e që la ka përfundu, dikun para vitit 3 ka kry punë të vrazhë, stojmë na. Edhe ne për njerë kem startu me punë finale, mirë po njerë për tham që Landa është në shëpë, edhe pa vendosë shëpë, anë nuk mujmë si organ në marrë vendim. Ndryshe, edhe i pari i qytetit të artisteve ka nostalgji për kohën kur kalonte kilometra këmbë për të prerë biletën e për të shikuar një film në kineman e vjetër. Në atë kohë, jena konë shkollë fillore, në shka ndosh, ka ndohë, ka në bërë mjëzim e shkollë, dhe ke marrë atër në mishurë filma që në konë, që kanë punë atë kohë, shumë filma që konë bërë nësi, ka ndohë shpesh, ke marrë të mjëzun, kam ke marrë pejgjë nësë, po forin atë kohë 5 km, edhe tash nuk ka kineman, po në besoj që shumë shpejt do të kemi edhe kineman, do të kemi edhe shpinë.